Në këtë video do t'ju prezantojmë disa nga emrat më të bukur dhe domethënës shqiptar për vajzat. Emra që mbartin histori, natyrë dhe frymëzim. Ajkuna. Ajkuna është një emër i lashtë shqiptar, i njohur nga cikli i kreshnikëve në epikën legjendare shqiptare. Ajo përfaqëson figurën e nënës së heronjve, një grua e fortë, e urtë dhe plot dinjitet. Ky emër mbart thellësinë e trashëgimisë son kulturore dhe vlerat e gruas shqiptare. Qëndresës, dashuri e pafund për familjen dhe për kushtim ndaj të mirës. Ajkuna është emër që sjell histori dhe krenari. Aria. Ky emër rrjedh nga fjala shqip ar, por ka dhe jehon ndërkombëtare si pjesë muzikore elegante. Në Shqip, aria lidhet me shkëlqimin, vlerën dhe bukurinë e rrallë, ndërsa si metaforë është një vajzë që ndriçon dhe ngjall admirimin e të tjerëve. Era. Emri Era vjen nga fjala shqipe për frymën e natyrës që lëviz gjithçka. Era përfaqëson lirinë, dinamizmin dhe forcën e padukshme që sjell ndryshim dhe freski. Vajzat me këtë emër janë shpesh të shkallta, të pavarura dhe përcjellin energji pozitive kudo ku shkojnë. Dafina. Nga bima e dafinës, simbol i fitores, nderit dhe suksesit që nga lashtësia. Një emër që mbart elegancë natyrore dhe tregon për një person që arrin qëllimet e saj me dinjitet. Arlinda. Emër që vjen nga bashkimi i fjalëve ar, lindja, që mund të përkthehet si lindja e art, ose fillimi i begat. Vajzat me këtë emër mbartin kuptimin të një jete të ndryshme dhe me fat të mbar. Diellza. Diellza lidhet me vetë diellin, burimin e jetës dhe energjisë. Ky emër përçon ngrohtësi, optimizëm dhe shkëlqim. Vajzat me këtë emër shpesh përshkruhen si rezatuese, me një energji pozitive që ngroh gjithçka përreth. Diellza është emri i dritës dhe jetës, një pranverë e përhershme në zemrat e atyre që e mbajnë. Jeta. Jeta është emër më i drejt për drejt dhe më kuptim plot, simbol i vetë ekzistencës, i lumturisë dhe i mundësive të pafundme që sjell çdo ditë. Vajzat me këtë emër shpesh mbartin një energji jetësore të jashtëzakonshme, duke qenë burim, motivim dhe gëzim për të gjithë rreth tyre. Jeka është një emër që frymëzon për të dashur jetën në çdo hap. Lisa. Lisa është një emër që lidhet me natyrën, konkretisht me pemën e lisit, simbol i forcës, qëndrueshmërisë dhe jetë gjatësisë. Në traditën shqiptare, lisi është pema që mbron shtëpinë dhe fshatin, një simbol i fortë i qëndresës. Vajzat me këtë emër mbartin guxim, stabilitet dhe shpirt të pathyeshëm. Vala. Vala është emri që sjell ndërmend lëvizjen e detit, ritmin natyral dhe fuqinë e qetë por të pandalshëm të ujit. Simbol i ndryshimit, i lirisë dhe i forcës së brendshme. Vajzat me këtë emër kanë një shpirt të lirë dhe një karakter të fortë, ashtu si valët që përplasen e rikthehen gjithmonë me energji të reja. Vesa. Vesa është një emër delikat dhe plot jetë, që vjen nga vetë fenomeni natyror i vesës së mëngjesit. Simbolizon pastërtinë, fillimin e ri dhe freskinë që sjell një ditë e re.
Vajzat me këtë emër mbartin hierarshi natyrore, butësi dhe shpirtrinor, duke sjellë gjallëri dhe qartësi në jetën e të tjerëve. Një emër që të kujton një fletë të njohur në akim. Çdo emër mbart një histori. Zgjidhni atë që flet më shumë për ju, dhe që do të shoqërojnë vajzën tuaj gjatë gjithë jetës, për kuptim dhe krenari. Na tregoni në komente cilën prej këtyre emrave do të zgjidhnit.